Përshëndetje, mish të të makicit. Unë jam Amelia Ramadani. Sot në emision kemi Elmir Gjemailin. Të ndjekim. Përshëndetje, mirë se na erdhe. Mirë se gjeta. Ti vjen nga qyteti i Shkupit. Po. Më trego si e nisë në ditën. Ditën e nisë unë me kraqësi batëmave. Po. Si kalon një ditë zakonshme? Siguri shkolla, po, shkolla, po, detyrat. Detyrat, aktiviteti jashtë shkolle, me çka je angazhuar më tepër? Aktiviteti jashtë shkolles? Po. Nuk e di, kështu s'ka, çka të tregoj. Ma që e për të argju kontën dhe të di, çka kontën? Të vizatoj. Të vizatoj, e ke, ok. Po, nuk kam dhe shumë s'ka vizatoj bukur. Po, ma ke pasion, e për me shumë qef. Ok, shumë mirë. Zakonisht, mosha jote, qëtarët që janë mosh me ty, ka një loj pëlqimi ma të shtuar për rjetet sociale, përfshi Instagramin, TikTokin, në gjithë tjera. Sa ko argjon ti në për këto rjetet sociale? Po, më shumë hargjoj ko pak, nuk hargjoj shumë ko në për rjetet sociale, pak hargjoj në detyra, telbe vëllaj në jashtë të lozë, do njëherë bëj, ka shefa i vëllaj im, të bëj pak si një piknik, qëtu e me një qemi jashtë të një, me lojat, e luaj, më vizatoj me atë, e japësoj njësa shkronja, e mësoj pak matematik. Së është i vogël, edhe i 5 vjetë, 6 vjetë do i bëjnë në maj. Dhe thamë, të mësoj pak matematik në gjuhë, po kur të një klasën e parë, ta ketë pak më letë. Ok, do me thonë, ma të e për hargjoni kodë është ta kualitative, se sa që mereni me rjetët sociale? Po, me rjetët sociale me i të mgati asë një orë. Do me thonë, jo asë një orë, për shembull, asë në, si të thajmë, një orë, gati i një vetëm një orë. Ok, regull. E të përmende që ti meresh me vlamë, ti që është me vogële ti në të gjera të reja. Po. Po, qka ka qenë gjithka që ti e ke mësu këtë vitë? Këtë vit? 23 është që 2 mund, nuk e ke ditë ma herët, ditë qka 3 që e ke nësu këtë vit. Qo të shkollë, qo të njërë, qka dush ti mund të trenosh? Nuk e di se tani di qka të thëmë se ka përshuar shumë gjëra, edhe nuk di qka të thëmë tani asë vetë. Por më kujtoj një dhjetu në matematik ka qenë pak e letë për mua, po ajo ka qenë pak shumë, si të thëmë, shumë mirë për mua, shumë kështu, ka qenë në mbulaksime. Dhe ka qenë, pak si test ka qenë. O dhe ishtë ta bërë, për shembol, ka qenë numre 28 plus 52. Dhe 28-ën, o dhe ishtë ta rëmbullaksojshin me 20-ën, dhe 52-shin, o dhe ishtë ta rëmbullaksojshin me 50-ën. Dhe për shembol e kanë bërë 20 plus 50 bërë 90. Dhe dalim, dhe lërësimi i ka qenë 90. Sepse 20 plus 50 bëjnë 90. Pastaj numri i sakt ka qenë kështu. Të gjithë kemi bërë, të gjithë kemi mësuar ta bëjmë kështu, për shembull, 900 me në fakt 800 me 210. E bëshim 0 dhe 0 me të bëshim. 4 plus 9 që 4 4... Qarë, po. Po, përkupto, se së përkupto. Po, deri sa dhe numri final i rëmbullaksimit. Po. Ok, dhe me dhe mbajrë në fiketit e kemë suta shumë rëmbullaksimit. Masi jemi zë matematika, në ndajeme që se kom dash të hiqë, në matematika, nuk da shko, edhe nuk më shkone dhe sot e kësaj dite. Po, ti e përmende matematika, po. A është në ndajot e preferume? Pa tjetër që matematika është. Pa tjetër që matematika. Po, nuk e di pëse më përqen shumë matematika. Ljumë për ju, shumë mirë, po në tabnën, a shëf vetën si një profesore e matematikës, ose do në të orientohesh krejt dika tjetër? Po në të njerë thamë, të bëjmë mësues e matematikës e gjusë Shqipe, po në të njerë thamë, me mi të bëjmë këndare, se kam shumë qafë të këndoj. Po mirë këndare, super dhe këndimë është super profesor. Po, rrimit e këndimë, janë të këndo një kurs? Jo, jo. A kemë dhe një pasion për dhe një instrument? Ala, jo, s'kam asë një pasion për instrument, por më përqenë më shkonë muzika. Të shkonë muzika. Hajde, një këngë që ty të përqenë,
që e kishe këndu për qefin tënd edhe për qefin tënd. Ok. Hai. E kishe këduar mora fjalë. Mora fjalë. Po, a mund të këndoj vetëm dy strofat del shumë gjatë. Po, çka dush ti sa okay. Dush, nuk prish. Mora fjalë, mora fjale, mora varkun, mora qarkun, me i thur kang, me i thur kang, bash legendari, ti këndoj, ti këndoj, atë mja shari, ti këndoj, taj sa vjet, taj sa vjet, se shepre kazin dhe reqaku, taj sa vjet, taj sa vjet, se shetre rico, taj sa vjet, taj sa vjet, dhe mitrovico, taj sa vjet. Kjo, bravo, shumë bukur. Tash, kjo është pyetje që unë nuk besoj që e kom dilema, po të pyet. A ma tepër të pëlqen sport e muzika? Muzika. Muzika. E kush është artisti, ose artistja jote e preferuar? Prej këtarve? Po. Qoftë hul, qoftë në shqiptar, s'fali. Po, sa di unë i kam 2 ose 3. Aha, kush? E para është Tajra. Tajra. Butoj Tibere. Dhe Donxhoni. Tajra, Butrinti, Donxhoni. Super për sjetë. Ma të jetë në shpik për gjithë? Mame. Mame. E cilë specialiteti që i gatun më një përmë? Makaronat. Makaronat. Veç makaronat a komplet të brumbrat italiane që vështirë që rezistojnë? Nuk e di, si ka përmuar. A makaronat i ke përmuar? Makaronat i ka të preferuara. Cilë është cili jo t'i preferu t'i veshjes? Qka veshën ma të jetë përmuar? Stili mi preferuar sërë kur kam qeftë të dalë është vesh pantole, kësi pantole të zinë sa pak me të bardha, bluzë të zinë ose të bardhë dhe kështu një kështu se disi të quet. Një palto? Po, një palto, kështu. Në thonë ma te për stili për t'i qmërisë, t'i qka kështu elegante, po, stile tjerë. Shumë bi. Po në gjyra jo të e preferume? Kuqe dhe zinë. E kuqja edhe e zinë. Në rrasë se kishe pas një shqitore të tënde, kishe po. Qenë një biznesmene, qka kishe shqitë? Po, ole ka bërë dhe menë, kur të bëhet pranvera, kur të jetë pak më e madhe, dhe vëllajim të jetë pak më i madhe, të dalim dhe të shqistim një mënate, ka pas ëndër. E ke pas ëndër, okej, okay, shumë mirë. Cila ka qenë dhurata, ma e mirë që ti ke pranu për të klinje? Qa ka pranuar? Po, që ke marrë, që ke prindit? Ose qka ma kalpruar? Që ta kam pru ty për okay. Një tijë? Unë, kër i ka bërë 8 vjetë, da i im ka qenë në Zvicër. Dhe s'ka pasë si të më mirë dhuratë. Por u bërë qërshorë, da i erë dhe në Macedoni. Dhe tha për një tijë njës të kam shuar asgjë, që e ki këta iPhone 10. A i fëtë dhe që. Në pas ka blejt dhurata daje, su që nuk ka asë një ankesa. Po. Plus, mu ka blejt njëherë një iPad, pas taj Samsung dhe iPhone. Okej, okay, shumë mirë. E përmende daje. Po. Po, para se të njësi me gjyrim, ti përmende teze. Po. Si për krasë të tuat, po. E po. Që të përkrahin e të motivojnë. Cila është tezja jo të e preferuar? Tezja jemi preferuar? Është tezja e tretë, Feridja. Oh. E dua shumë, e dua edhe pse lëla motra e nënës, e dua si motër, jo si teze. Si me pashë që të ndë në ngushtë. Po. Teze e Feridja. Po. Qka ka të veçantë në këtë rast, teze e Feridja që e bën diferencën me tezet e tjera? Nuk e di. Nuk e di. Por, kur ka për shembull kam naj vjesh për të mësuar, vetëm i tha mamit, mamit su për mësojnë shpe, se a i vëllaj im do njerë po a me libri, po ka frikësi po ma shkyn. Po. Po i tha do njerë, mamit a më qënë të Feridja, të këtizja Feridja, të a mësoj vjerë që më mirë, dhe ajo që ditë kur e mësoj unë.
se shumë shpejtja do vishë janë shumë të lejtë, nuk e ti aja ashtu e shpejt për t'i mësuar. Se njëherë, pa të ardhur qika e tezës, së dytë, dhe e kalonë dhe ato ishin duke e veqë ose e la, dhe unë e kisha pasur një veqë t'i për lëna për të marsin, pa jo ka qikë klasa e dytë, filip, edhe ajo tezja i me Feridja, u habit, për 5 minuta ato e veqën, unë me njëherë e mësova, që ditën. Nesë, do me thonë pak për krahja, pak më shta pa. Komoditeti që ta ofërën teza Feride. Okej. Cili ka qenë emri më i keqi në të gjuhë? Që nuk ka përgjy edhe ke thonë asli hënë nuk dhe kisha pas, edhe nuk dhe kisha lënë dikut këtë emri. A më dhe dhe ja shkollës, apo edhe mbretë e shkollës që vetë? Cili do qëpë, ku e ke të gjuhë s'ka lidhe, kërësoria një e? Nuk të Po, asë e më nuk përë që së më përqa, të gjithë e mërët janë të bukur. Ska më la e mërë që së më përqa. Këndo një mërë që ke favorit që përqenë shumë, po mentalisht? Po, pa ta me duar, jo pa ta me duar, po pa ta pasur qef, se pa ta pa që zanë ta kem e mërën Eriona. Eriona. Po, ma të dira unë linda e para, para vëllaj tim, dhe mama i vetonë se të mamloj e mërën në lëz vetë. Trashuguro. Po. Dhe pastaj lidhi vëllai im, aty ja janë emri Erion. Erion, nëse. Po, edhe prandaj tha, okay, thash, okay, me Erion e lidh. Po, të gjithë të gjithë të shira jote. Po. Ndale një disa pytje tjera. Okay. Nëse të lodhe edhe shumë. Skat. Cilat janë tre shtetet që ti kishe pas shumë qef t'i vizitosh gjatë jetës? A, bude edhe shtetë që shtetë? Si kuptoj kështu. Ka pasur shumë qef të shkoj në Zvicër, të dajtë mi. Tjetër ka qef të shkoj në Gjermani, të agjallarë të mi. Dhe nuk e di një vjetë tjetër ku mund të shkoj. Po sa dua unë, dua të shkoj në... Nuk e di, vetë që ato dy vene, vetëm ato dy vene i kam, s'kam shumë. Se Zvicra më përqenë shumë. Shumë, dhe kur s'kam qej, pra ndaj. A në Gjermani kam qej, pra prapë më shkohet, se kam dhe gjaj edhe... Jo, s'është këri familje, po vetëm gjaj. Po, me familje. Në është të zakonisht kërri pysin fmi, ku në është mesin Disneylandin e dojmë, Francën, që që okej, shumë zvedje e një. O, po dhe Parisin. Që edhe Parisin, apo, që o, po në fix tre vende. Okej. Nëse do doje t'i shihje kretë fmijet e botës lupëtën, si do i boja të lupëtën? Si doja t'i shihje unë të lupëtën. Qka do i kishe bërë ti për t'i lupëturu kretë fmijet? I kisha bërë, do me thonë, i kisha si në dita shoqët të mija, se ka pak si shumë shoqë, dhe i kisha, ish mi bledhë dhe i kisha mi thonë, si do t'i lupëturoj më fmijet, ne. Ato, Njerë e kemi bërë këtë gjë, jo njëherë se kemi bërë, por e kemi me duar me një shoshën ti me ajo rata që ka qenë e para. Dhe më më thonë ajo, Elvia, bëjmë një kështu gjëje? Unë i thash, po qëfar të bëjmë? Unë i thash, okej, do të bëjmë, po jo të anisemi alet e vejgjën, s'kemi kështu. Po tha u rata pastaj, e qëfar do i bleje ti? Unë i thash, ja kisha marrë një lodër, gjyra, dhe një nga një librë që ka vizatojnë. Okej, dhe me thoni kishë shti që ti harojnë për momentin që ato gajle, që edhe të angazhojnë aktivitete ato. Super, shumë mirë. Ma tepër, të përqenë ti përcilë e shpikë më vizatimor, apo filmat artistikë? Po... Mua më përqen filmat vizatimur, nuk e di pse, se filmat vizatimur kam parë, a filmat artistik nuk ka parë asë një deri tani. Nuk e parë asë një deri tani. Po personajë t'i preferu në filmat vizatimur? Jo, nuk e shtë ajo. Nuk i dija, a më kam parë dhe do një herë kësi filmat artistik.
Dhe është një më pëlqen, kjo shumë më pëlqen aktori, Nasera Funa. Nasera Funa, okej. Edhe Tuta Krasniqi. Edhe Tuta Krasniqi. Më pëlqen shumë. Super si edhe, shumë të mirë aktori. Nëse ti kishe qenë rolin tim, kishe qenë gazetare. Po. Edhe aty kishte ishte unë një personazh publik. Po. Qoftë Naseri, qoftë Tanja, qoftë Butrini. Po, po. Cilin e kishe zgjedhë për të intervistu, edhe qëfar pytje i kishe bo? Një pytje kryesore të kishe. Të kisha zgjedhur të parin, Nasera Funa, dhe të kisha thënë, si mund dhe një ti malit të gjëra men? Gjithë skenari që po, përme? Po, gjithë skenari. Okej. Okay, se dhe një shkoll një herë, në shkoll, la pa të thënë një herë, ka qenë një dram, ka qenë një dram dhe u desh të mësoj për menç. Jo, si kemi da tekstet, për përsu që a tha ta mësoni krejt. Sepse për shumë, a i ka qenë Alvini, Bardi, Cati dhe Fatosi. Dhe Ervini thote, o, oh, që e ka një dëra, ku shë një kujti ka rën, edhe pas ta i më ramu Cati. Dhe kërë bëra në shtëpi, kërë bëra këtë, i vitet të qëtë dhe mami dhe mamaj dhe qëshë, se dhe përshë, a ku lore që më shtore kështu. Okej, okay, dhe ke pas pjesë të kemarë. Po. Hajde dhe të pyqen e fundi. Sa vjetë me ndonë që i komonë? 32. 32. Okej. Okay. A të pyqen pyqen? Po. Si kalome? Shumë mirë. Ajo është faqi talentin e saj në vizatit.